si pas raportimeve të medjave dhe agjensive të ndryshme të zbatimit, si të medjave agjensit të ndryshme të zbatimit të ligjit, Italis, Francës, Gjermanis, Belgjiks, Hollandës, Britanis madhe, rezulton se janë identifikuar lidhje të shumta të krimit organizuar shqiptar me zyrtar të shtetit shqiptar, ministra, drejtor, gjyqtar, prokuror, punojës policie. Këto të dhëna gjinën aktualisht pran agjensive të këtyre vendeve. Mbaroj koha e replikës. Një ndim të veçantë, kam dhe një mirë njohje, një ndim të veçantë, mbaroj koha, zoti Berisha uluni, mbaroj koha e replikës. Mbaroj koha, ke dal jashtë komplet replikës. Po bëm diskutim, ju lutem. Ulu, ulu, zoti Berisha, ulu, nuk po dëgjojni, kështu që mos vijoni. E morët edhe një minut kohë, më shumë se sa kishit replika. Fjala për zonjën Spiropali për replik. Që kur është kthyer në parlament, kjo hije e së shkuarës, kjo dëmtke Shqipërisë, duket sikur edhe ata në botën e përtejme kanë deputetin e tyre. Po kujt i thua hajnë ti që je shpalur hajnë botërisht nga shtetet e bashkuarat Amerikës? Po kujt i thua koke meduzës ti o i pakalur që pikërisht nga shtetet e bashkuarat të Amerikës ke marë damkën përfundimtare? Ik në shpi, o sali, ik në shpi, shio perëndimin e diellit, se në moshtë të thyer je, se nuk ka më agim për ty. Se të dha Shqipëria gjithçka dhe i le vetëm turpin që nuk do të të ndahet kur. Kaq kisha. Fjala për zotin Tritan Sheo. Jo,